të kapri flokësh nuk më intereson se ku jam. Joanna kapet keq me Wade-ën, hajde këtu të thash. Rikthimi Joannës në Love Island ka ndezur debate në vilën e dashurisë. Kjo e fundit gati sa nuk kaloi në një përplasje fizike me Wade-ën edhe pse në një moment ato shihen duke qeshur. Në video dëgjohet Joanna tekse i drejtohet Wade-ës, po të çohem nuk më intereson se ku jam, do të kapri flokësh. Ndërsa Wade e provokon duke i thënë çohum. Kaq mjaftoi dhe pjesa tjetër ishte një ngritje zërash dhe të qeshura. Kujtojmë se Joanna nuk e ka pritur fare mirë faktin që Wade dhe Arlindi janë një çift.